e me cilin lidhemi drejt për drejt tani në Skype për të marrë një koment më të zgjeruar se sa ky status që ka shkuar zoti Vasili. Përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Ju e keni të qartë panoramën, thoni që ka një krye nga i cili vinë gjitha këto gjërat e tjera dhe këto janë dëme kolaterale. Po, edhe situata me këtë rastin e fundit, me këtë fundjavën e fundit, sepse ju e keni parë që edhe regjia e këtyre çështjeve është bërë kaq e trashë, kaq e lezushme, ku në çdo fundjavë çdo të premte të shtun apo të diel, mirë thoshte një analist, thoshte ditë e javës duhet të thonë të martë mërkurë të ende, të premte të shtunën, arrestim të dielën, vazhdon dita. Pra, një regji bajate, shumë e qartë e trashë, s'ka asnjë ngjarje të re, asnjë çudi të re mbi katastrofën edhe badërdin që ndodhë në bregdet për e kosh, ku të tërë miqe oligarke, klientë të Ramës e dreqi me të birë janë atje, të tërë me urdër ti të bekuar nga ty, dhe sigurisht ky limoni shtyrë që kanë quar sot, ky ka qenë një bedet që një firmon se qa kërkoni këta, dhe gjera që ishim të otësisht ditur dhe janë bërë me ko. Tani, praktikisht, për të spak ka po përpiqet që me këto skarcitete, këto limonat shtyllur, të mbush mjedisin mediatik më tepër, të asgjët më tepër, për të reguar gjithmonë atë tezën e teorinë e farfi, ja spak punon, ja po areston, ja po bën, ndërko, kjo përgjësit madhore të gjitha shkojnë Bjedi Ramën, edhe individuale të qartësuara, të saktësuara, që kanë bërë me personin e tij, që nga inceneratorët, që nga kërcënimet dhe njerëzve të policisë, që nga arbitrazhet, që nga afera e portit Durrësit, etj. Me radhë, të gjitha këto janë atje, firma e tij është atje, ndërkohë që shtuna dhe djela që funksionon për arrestimin e limonave të shtyllur, nuk funksionon për Edi Ramën edhe për Erion Velia në Bashkinë e Tiranës. Ndaj, që të shikoni, kjo është jeshtë një telenovel, ju e shikoni një avjo, apo po thuse javë për javë, dhe që fa shikojnë pikërisht këtë gjë. Ndërko, inspirusi, frymëzusi, a i që ka vajtur edhe për këtë rast në fundit të këti gorës, që e ka promovuar, e ka mbështetur, ka folur për punë e titë mrekullushme, për bëmat e titë mrekullushme, bëmat ka qërë vetëm, sëpse ka firmosu për atë që ka datë shurë Rama. Dhe kjo është ka që qarë dhe ka që trashë, dhe këtu ka vënd për gjithshka, po s'ka vënd asë për të lumturuar, asë për të kryuar në iluzion, asë për të entuziasmuar absolutisht, për vazhdojnë në mënyrë të fliqë një telenovel e cila kërkon vetëm e vetëm që këto kërma politike, këto ngërësira politike, kjedhin atje në mënyrë që të mbushin mjedisin pra për të mos folur për të mos marë para përgjësis penale e Edi Ramën e Erion Veljet e tjerët me shokë. Çështja ka natyrisht implikacionet të drejt për drejta politike në të dy aspektet e saj. Një e para përsa i përket bashkisë Himarës që e dim që është në qëndër të vëmëndjes drejt anit për plasjeve të forta politike me veprime që janë vënë në dyshim të fort nga opozita dhe të tjerë të organeve lizbatuese kashi Belerit atje. Tani ikën dhe Goro që arestohet, bashkia Himarës mbetet tani, nuk e di, në duart e prefektit Rin, ndoshta Vangjel Tavos, po, për bërë se qëfar do ndodhi atje. Dhe nga ana tjetër, do e seksoja që në parlament diskutohet prej shumë kohë kjo, ku zonja Gjatshka, terministre, u vu për para këtyre akuzave, pati debatet forta, ajo mbrojt nga grupi parlamentar socialist, sepse opozita i kërkonte të dorëzonte mandatin, vazhdon mbrojt, me gjithë se ka i vendim gjykatës kushtetuese, gjykata kushtetuese thot është pa imaginushme se si një vendim i onë nuk zbatohet, në parlament bëjnë sikur nuk din se nga duhet ta nisin këtë procedur. Atë të bëjnë të ta thjeshtojnë fare bisedën për të rishikuzin. Për ta kuptuar se them unë që është telenovele dhe pse është telenovele dhe edhe është një drejtësim e regji. Të tëra këtë gjërat për cilat ta akuzojnë Gorën, janë gjërat të ditura të njohura me kohë. Po nuk vepronin këta. Se duhet konkuron dhe duhet futesh që të fitoni bashkinë e Himarës. Për Belerin, u ngritën me vrapë në këmë, inskenuan me policie, me dreqe, me shejtan, 50 euro, këtu 100 euro, atje anë e këti, këto bëmat që ishin atje në bregdet, që ndjeshin edhe, ndjen prej kosh, edhe fshatarin më të fundit bregdet veshta pjësush, unë janë bregdet asë vetë nga vunoj, edhe bëmat djen atje,
Pra ato s'flite e asgjë, bile mundësoj konkurimi, ky vetëm bën e fushat për Jorgo Gorën, ky Edi Rama, që ky na duhet me patjetër. Të gjitha këto pra dieshin, ishin të qarta, ishte dhunuar, ishte grabitur prona shkelur ligjir haptas. Nuk undjen, as qeveria vetë që duhet jetë ka organet e sajtë kontrolit, as ky spaku që reagoj me njëherë në mënyrë të përbindshme kundra Belerit anë këti, për të gjitha këto tjerat jo, sepse duhet që të fitonte, dhe po të fitonte Jorgo Gorva, nuk do ndodhë asgjë. Do është ndodhë një gjë normal. Tani me që se ndodhi, që duhet pa tjetë të rëmbenin bashkin nga duart e Belerit që fitoj, shpikën këtë skendë dhe këtë limonin e shtrydhur më funde hodhë, sepse tashi, Edvin, ti e ke shumë qartë. Çështjet e se çfarë po ndodhet në Himar, çështjet janë bërë, janë shpalosur në media, janë shpalosur në parlament, në të gjitha drejtimet. Pyetje e madhe. Po e bëjmë çik nga studio juve i Spakut. Po çfarët që s'vepruat juve me muaj me vite të tëra për këtë punë? Pse nuk vepruat? Siç vepruat në mënyrë të rrufeshme, gjetët dhe agjentët, i dhatë dhe para që të kompromentonin BD-n për në gjithë bë gjithë ato skenar të madh, ndërkohë që këtu po grabiteshin pronat e njerëzve, po pastroheshin parat në mënyrë të mërshme, po merrnin klientët e Redi Ramës, edhe këto ishin të tëra të dati, deputetë e opozitës i kanë gjerë me harta, me dokumenta, me këto dokumenta të falsifikimit pronëve kanë dalë, edhe ishtë punojnës bashkisë Tiranës i kanë denoncuar publikisht kohë më pare të gjitha me ratë, nuk në vize. Si do të entuziasmojnë, kush është ai që mundur që entuziasmojnë në këtë rast, më thoni, cili është ai marë, kur thonë, faktet ishin këtu ullërin i bënin mu, nuk ndjeshin, konkuroj qëtë, konkurë Jorgo Gorë, nuk fitoj dotë. Këtu ishe problemi, që nuk fitoj dotë. Se po të fitonte, këto të gjitha do ishin për zero, do bërështi kërësikur nuk egzistoni, se ato prona të tje këshin përfituar këta, miqte Edi Ramë, se më the me thash. Kështu që kjo është, pra ndaj kjo është një farsë. Kjo është i gjitha. Qëfar ndodhë të një? Zoti Vasili, do shkojmë në zgjedhje të reja në Himar, do kërkoj Rama të ketë në një farë pajtimi me Greqin duke shfrytzuar këtë moment. E gjithë kjo është një çështje që vjen erë të qelbur, dhe era e qelbur që vjen është që provë që në Shqipëri nuk sundon shteti ligjor, po sundon kapja nga qeveria, nuk funksionon një drejtësi e pavarur, po që të gjënon një drejtësi me regjinë e kryeministrit, që pas interesit ti ditës, apo për të mbyllur vrimat që i hapen në rrugë sipër, dhe gjithë shka ndodhë mbrapa, i të shredvin të athe me shumë sinceritet këtu, nuk klasi politikanë, po zikytetarë, ka zero rëndësi. Do hapi zjedhët e reja, do hapi zjedhët e reja, do shkarkoj, hajduturia ka grabitur bregdetin dhe kusarët janë të pandëshkuar. A i që ka inspiruar, a i që u ka dhën frymën, a i që ka qenë krye deputet i Vlorës, që quaj Edi Rama për dy mandat e resht, ky krye deputet, njëherë as i krye ministrë e kryetari partisë, ka ndruar 17 drejtorë hipotekash, vetëm e vetëm që të grabitesh edhe metri fundit katror në bregdet. Meni, aty janë qytetarë, aty janë bregdetas, gjithë, do u thonë, janë 500 herë më shumë nga këto që u themun. Janë me zëmër dridhur në çdo sekond që kur do marrëmbejnë pronën sot apo nesër. Dhe kjo është një grabitje shtetërore për të krijuar lavatriqe të reja parash që s'ka kundej më. A e ke patë ju që Edi Ramën, në vëtë shqetsohet që qindra nga këta të titë, kryetar bashkije nuk i numëron do të minjerit, deputetet gjitha, do po të regojnë se qëfar hajdutë është janë për qëfar u shqetsua. E mbajtet më të u shqetsuar për limionin atje në Saram, se duhet hapi pa tjetër të arrëmbeje dhe atë të copën atje, pa tjetër, po më pengojnë të arrëmbeje, thot. Pra, kjo është e gjitha, këpanda, kjo është një fars e neveriqme e fundjavës e cila përsëritet e përsëritet vazhdimisht. Dhe në ki nuk ka asë një rëndësie, dhe qëfar të ndodhin brapa, do bizjes, do përkotësish, do vërë këtë, do vërë atë, asë një rëndësie nuk ka. Proba është që në këtë rast, shteti ligjor me zdo veprimi të regon që varroset këthe dhe pëthet, dhe sigurisht në gjeksimi tërësor i zdo shqiptari, i zdo politikani, i zdo njëri të fjesht, i zdo gazetari, njëri të medjet e tjera, është në ngrijet të këmë, sepse drejtësi për të nuk ka, por do tjetë kjo drejtësia me regji, do t'ja rëmbejnë pronë nësot, do t'a marja i miku Edi Ramës, e do përsi kur dënojnë një kryetar bashkia, në një këtë ju në qa mund të vetat e, në një administratora, në një specialist urbanistike atje, nërko që prona ka ikur, është rëmbyrë, edhe është këthyrë, është instaluar lavatriqe për kace e radhës për pastrimin e parave, që në mënyrë që
gjithë territorit jetë përfundimisht një levatizë gigante ku secili pason paracit doj. Në fakt është vërtet ky shqetësimi që kanë banorët e Bregut, sidomos në të gjithë bregdetin e Shqipërisë duket se është bërë kjo, po sidomos në Bregun e Jugut është ky shqetësim i madh për pronat, njerëzit ndjehen të pasigurt në pronat e tyre, edhe unë ju jeni prej andej, po edhe unë sa herë shkoj kur flasim atje njerëzit janë në të vërtet në këto biseda. Haptas, të tjerët nuk arrin dot të regjistrojnë pronat që kanë atje, duket se ka një bllokim të regjistrimeve të pronave E di deri ku ka arritur puna, Edvin. Gjëja më paradoksale që dëgjon në bregdet, thonë, më mirë ishim ku kohën e partisë punës nuk i kishë njeri, as nuk i kishim ne, po as nuk i merte njeri tjetër, se tha sot që bëjnë, me letra bëjnë sikur na kanë dhënë pronë, e nga ana tjetër, të nesër mëngjes kur gdhihemi e gjejmë pronë të zaptuar të rrëmbyer. Deri këtu ka arritur puna. Tani tikën pronë afare. Në një zonë që nuk e ka dashur tradicionalisht Partinë Komuniste, ju e dini probleme ka pasur atje, thonë më mirë atëherë të paktën se kishin pronën fare, se sa sot na duket kur kemi pronë, edhe vjen rrëmbejt, bjen policie, bjen fadroma, edhe bjen edhe investitori strategjik, lloj-lloj zorzopësh edhe zuzarësh atje, edhe rrëmbejt pronët e bregdetit atje që janë atje për qindra vjetësh. Po, sepse atëherë kishin një shpresë që dikur do të kthehej prona kur të mbaronte diktatura. Tani ta marrin pronën për fare dhe ata kanë lënë shtëpitë e tyre në fshatra e jetojnë në Vlorë, në Tiranë, në Greqi tani. Ky është një banditizëm i kuq shumë më neveritshëm sa i mbarshmi në para viteve 90. Si e shikoni zoti Vasili në fund ju a bëj këtë pyetje? Çfarë do të ndodhi? Si mund të zgjidhet e gjithë kjo situatë? Problemi është këtu, këtë zgjidhje e vetme për ballë kësaj kapje mafioze, cila është fakt, që shtrihet qeveri, parlament, drejtësi, këtu e vetmja garanci e madhe për të ardhmen e vendit është vetëm reagimi popullor. E vetmja gjë që mundi ka fuqinë që merr përpara të tërë çdo lloj mafie, sado e fortë që jetë ajo, është vetëm reagimi popullor. Të gjithë të tjerat janë asnjë lloj manevre të karakterit, jo këtu, jo ande, jo po ky ligj, jo po ky neni, nuk ka vlerë. Ka reagimi popullor në blok të gjithë. Të gjithë janë të vjedhur, të gjithë janë të plaçkitur, të gjithë janë të persekutuar. Po e them shqip, kur harrim që në seancën më të fundit parlamentare që ju e transmetuat, televizioni ju e transmetuat, morën 80 milion dollar nga sigurimet shoqërore të Republikës së Shqipërisë, që kanë të bëjnë me ndimin, me pensionin, me gjitha, dhe ja dhanë portit Durrësit, për ta vjedhur portin që nuk do kishte asim, nuk do prege buxhetit shtetit asim lek, që kanë deklaruar këta publikisht, i u amorën këtyre pra fondit pensionizme, e në vënd të jepin pensionizme, që jetojmë në 9.000 lek vjetra, me 120.000 lek vjetra, me 150.000 lek vjetra, janë jo në kufirën e varfëris, po po sfritë e varfëri është një mbjetes e mundimshme, e mjerushme, e përditshme, një mbarimi ditës, mbarimi muajit është një halli më i madh, nuk nevojat bazike nuk i plotësojnë. Mendoni ju tani se ç'bëjnë ata kur vjen puna për një pronë me cilin lajnë para e do qarkullojnë miliona euro. Dhe në këtë mes nuk ka më socialistë demokrat. Nuk ka më një mbështetës antar apo simpatizant Partisë Lirisë. Të gjithë janë të vjedhur. Po u them bregdet, ka njerëz plot që u kanë rrëmbyer pronat që kanë votuar për këtë parti. I njohim se kemi raporte familjare shoqërore. I kanë thënë, u kanë dhënë garancit, u kanë fatromën, kanë prur investitorin strategjik, nga sot nesër kanë rrëmbyer pronën. As kanë pyetur fare. Kështu që nuk ka njëri të imunitet që thotë shikoj se mund votoj këta të qeverisë dhe janë mbrojtur. Absolutisht. Të jesh i bitur që janë një lloj të grabitur, të plaçkitur. Dhe kush ka iluzion? Tek këta ka vrar veten e tij, sepse këta dinë edhe iman nuk kanë poqe për të rrëmbyer gjërat. Ti e keni parë që nuk pyesin të rrëmbejnë paratë të tërmetit, e keni parë si ndjerin për jashtë njerëzit, edhe kolektuajnë keni aty që i kanë ndjerin nga shtëpit, etjere, dhe kjo klim pushtimi është nga gjitha anët, pra për balë nuk kemi të bëjmë me një parti politike apo me qeverisë politike, kemi të bëjmë me mafjet që është urën pushtet. Dhe mafja është kërcënim për çdo lloj qytetari. Ska më qytetar që votojnë parti janë të mbrojtur e tjerë janë të pambrojtur. Janë një lloj të plaçkitur që të gjithë. Ndaj, ky hall, ky prekupacion, ky taksirat, po themi në gjuhën e thjesht popullit të përbashkët, na bën gjithë të bashkë të kemi një shtet ku ligjet janë të barabarta për të tërë. Kaq, asgjë më shumë se sa kaq.
Zotë Vasili, ju falenderoj për këtë reagim të menjëhershëm dhe komentin pas këtij lajmi të bërë publik sot. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit dhe ju për mundësinë që më dhatë.